Ky proces ka filluar në fund qershorit me hapjet konkursit për kryeshefin ekzekutiv edhe për shkak të procedurave edhe për shkak të gjendjes që kemi me pandemin COVID janë bërë zvarritje, po kanë qenë të arsyeshme. Ajo që ka qenë më rëndësishmja është se në procesin e përzgjedhjes pas shpalljes së konkursit edhe pas dorëzimit të dokumenteve nga kandidatët edhe mbylljes së konkursit në KQZ për arsye krejtësisht politike për shkak se synimi kishte qenë që më parë që të bëhet një përzgjedhje e tillë, është ndryshuar udhëzimi administrativ që ka të bëj, do më thonë, udhëzimi administrativ i vitit 2012, me sa mbaj mend unë, po për këto detaje do të flet Alim Rama, që ka të bëj pikrisht me caktimin e panelit brenda KQZ-s që bën përzgjedhjen edhe propozimin e të përzgjedhurit, kandidatit përzgjedhur, propozimin për KQZ-n. Këtu e kemi hapur një shkelje ligjore, sepse është thyer parimi ligjor i sigurisë juridike. Kërkun nuk ndryshohen rregullat e lojës pasi të fillon loja. Edhe kjo është shkelja qëndrore edhe kryesore që e ka bërë KQZ-ja, ku ne dy jemi antarë, për shkak se ka pas një marrëveshje paraprake për një kandidat të caktuar nga përfaqësues politik të koalicionit, edhe po e themi hapur, do të thonë është LDK, OK, Nisma, Lista Serbe, me ndihmën e PDK-s, kanë përzgjedhur një person, edhe aty shihet mostra, do të thonë, edhe atë pa leju që të krijohet një panel prej 5 anëtarëve, ashtu si që ka para pa udhëzimi administrativ, që është ndryshu për këtë arsye, edhe panel është bërë e tër KQZ-ja. Edhe e tër KQZ-ja, gjithë anëtarët e KQZ-s, ja propozojnë vetë vetës një kandidat, edhe shihet dhe më thonë hapur, pse kanë gjo kjo. Kjo është një mënyrë jashtëzakonisht e dëmshme edhe e rrezikshme e veprimit edhe të KQZ-s edhe të partive politike. Unë e thash në fillim, është thyer parimi kryesor, ligjor, juridik, siguria juridike. Nuk ndryshohen rregullat e lojës pasi të fillon loja për interesa të personave të caktuar, individëve të caktuar apo partive të caktuara. Edhe kjo ka ngjarë. Mirë po, kjo nuk është ndonjë përjashtim në Kosovën e sotme. Ne po e shohim, domethënë se parimi është në gjitha institucionet publike, ndërmarrjet publike, është një përpjekje e këtij koalicioni qeverisës bashkë me PDK-n që t'i zaptojnë gjitha pozitat në gjitha institucionet dhe ndërmarrjet publike. Çdo përzgjedhje që ka të bëjë me persona që do t'i udhëheqin këto institucione apo ndërmarrje publike, është e natyrës tillë me parime të tilla. Ju e shifni do më thonë që kur kemi të bëjmë me miratimin e ligjeve në kuvend që kanë rëndësit përgjithshme, nuk mund t'i bëjnë asë numrat për të kaluar ligjet e tyre. Mirë po, kur është çështja e ndarjes kulaqit, të zaptimit të institucioneve, edhe të ndërmarjeve publike, atëherë këta gjithë bëhen bashkë. Edhe po e them, nuk bën përjashtim asë një institucion publik, asë një ndërmarje publike. Në të gjitha rastet do të shifni se përpjekja për t'i zaptu këto institucione, për t'a ndohë kulaqin, është një veprim që i bashkon ata. Asë një veprim tjetër, për të mirën e përgjithshme, nuk i bashkon ata. Madje asë miratimi ligjeve, apo qëfar do veprimi tjetër që ka të bëjë vërtet me ligjit e përgjithshme, me të mirën e përgjithshme.
Kjo është çështja që ju kemi thirrë ne, edhe natyrisht që brenda KQZ-s ne kemi vërejtur shkelje të shumta gjatë këtyre 6 apo 7 muajve sa jemi anëtar të KQZ-s. Kemi bërë përpjekje që me propozime dhe veprime konstruktive, të drejtë për drejta, konkrete, brenda KQZ-s me i zgjidhë të probleme, edhe unë pjo them hapur. Në të gjitha rastet, kur ka pas shkelje, nuk është bërë përpjekje asnjëherë brenda KQZ-s, përfshi gjithë përfaqësues e partive politike bashkë me kryesuesin e KQZ-s, zonjën Valdete Doka, që të gjendet një konsenzus për çështjet e përgjithshme brenda KQZ-s për të rregulluar. Mirë, po gjithmonë është shku në votim, sepse votimi ka rrjedh kështu, gjithmonë 8-2. Ne kemi qenë kundër ose për diçka, edhe 8 vota, 9 vota kanë qenë kundër nesh. Edhe kjo është bërë përpjekje që të bëhet jashtë publikut, tash me arsyetimin se kemi pandeminë, Covidin, rrezikun e madh për shkak të infeksionit, nuk ftohen mediat ose ftohen vonë ose në format ndryshme. Ka edhe shkelje shumëta që ne sigurisht do t'i shpërfaqim edhe me konferenca tjera, po tash për detaje. Në lidhje me këtë çështje, unë do t'ja fjallën Alim Ramës, po ashtu antar i KQZ-s për pasu si vetëvendosjes në KQZ-s. Përshëndetje, Sami. Përshëndetje. Faleminderit, Sami. Unë veç ishë ndërlidhur në ato që ka përmend kolegu, dhe më thënë shkelja e parë ka qenë ndryshimi i udhëzimit administrativ, por kjo nuk ka qenë vetëm thjesht sa për me siguru kandidatin e preferuar të këtyre. Kjo shkon në me arsye tjera, se kjo duhet ta kuptojnë cili është roli i kryeshefit ekzekutiv. Kryeshefi ekzekutiv është përgjegjësi kryesor për organizimin e zgjedhjeve. Nëse ti e ki zgjedh kryeshefin me mënyrën jo të rregullt ose me marrëveshje, atëherë kjo është përgatitje për manipulimin e zgjedhjeve. Kjo është brenga kryesore se ka pas shkel institucionet të ndryshme, personat jo adekuat ose në mënyrë të jo regullt janë vendosur në pozitat e caktume, por këtu ka të bëj thjesht për manipulim të zgjedhjeve. Dhe kjo është rreziku kryesor. Tashunit du me shku në mënyrë kronologike në disa për shkeljeve kryesore. Du me thënë që shë përmendi, procesi ka rrjedhë në regullt, deri në momentin 12 gusht, kur KQZ-ja s'ka qenë në gjendje me marrëvesh kush ka me qenë përbërësit e panelit. Ka ekzistu një farë regullë në KQZ që përbërje panelit për 5 antarve janë zakonisht dy pozitës ose të pjesëmarës përfaqësues partive pozitës të opozitës, ku prej një prej cilave është edhe minoritar, pasi që minoritar janë gjithmonë në pozitë, kështu që edhe kryesuesja për pozitat e lartë. Kjo nuk ju ka pëlqyer disa antarëve, sepse kanë menduar që nuk munden me këtë përbërje nuk munden me shtyp atë për zgjedhjen e kandidatit të cilën ata veç e kanë pas të para ose të e kanë pas në mend cili ka me qenë. Na në atë kohë jemi anku vetëm për shkak procedurave. Kjo është pozita e nivelit të lartë, edhe ambasada britanike ka monitoru procesin në përmjet të birnit, cila kjo e vendentu edhe me njëherë në hapjen e dokumentacionit të gjithë kandidatve, por përshkak të ato që përmendi kolegu të koalicionit të gjërën, them të gjithë, PDK, AK, LDK, Nisma, edhe minoritar, të gjithë, sepse ata janë marrëveshësh për këtë pozitë, atëherë normalisht me votën demokratike thjesht, këtu është tendenca për me shkelë votën e qytetarëve. Procesi mas i vazhdoj mas krimit të listës së ngushtë, edhe është një shkelje tjetër, veç të ju kazoj sa për informat, unë e kam punu gati 20 vjetë në proceset e ndryshme zgjedhore në më shumë se 6 shtetet e ndryshme. Unë e këtë proces, se ato që ka ndonë në KQZ nuk kam pa në asë një vend, kam punu në Jordani, Pakistan, në Afganistan, Maldive, por asë në Afganistan nuk kam pa unë e kësi mënyrë të uzrupimit të procesit. Se kjo gjithçka bëhet me një synim që mbrihet diku deri te vjedhja. Për me bashdu më tutje,
procesi i, për shembull, i krijimit të kandidatëve shoqërore, listës së ngushtë të kandidatëve, kanë lyp vlerësimin për kandidatëve. Ajo ka qenë një sprovë, qofin a i kanë votat e mjaftueshme. Kur e kanë pa që nuk janë të kënaqur me atë notim, ose vlerësim të them, kanë të gjithë antarët të tjerë janë përgadit që në proces të intervistimit për me vlerësu në qasi mënyrë kur ti ki kandidati i pari merë për 75, 75, 75, 100, 75, 75, 75, 75. Në mësën që të kryojt e o distanca midis kandidatin të preferuar të tyre dhe kandidatëve tjerë. Kjo kur u vret ditën e panelit, do më thënë kur u bë mas intervistimit në orën me 3 shtator, edhe pa e përfundu punën, tash na ala jemi në pozitën e paneli, do më thënë të 11 antar, me të katërtin ku është dash me shqyrtu rekomandimin e paneli që është dash me përgatit personeli, KQZ-ja apet me shumicë votave e ka shty edhe tash me pranuat rekomandimin, pa e diskutu fare qka kanë gja aty, do më thënë cilat janë votat, cilat është mostra, qka kanë dola aty. Ku me të katërtin, me votëm sheft, apet shumicë e antarve votojnë. Këtë antarim pamvarsisht nuk ka pas as apetit me nëgju për paregullësit, për procedurën një të regullët, edhe me të gjitha këto. Kur, edhe kjo nuk i kam mjaftu. Dhe me thënë, ata me shumicë të votëve e kanë vendosë për kandidatin e përzgjedhur. Me votat të sinkronizume të këtyne, dhe me thënë, vlerësimet, qysh kanë qenë të sinkronizume. Pa e prit afatin ligjor, edhe pse në njoftim, edhe në bastë regulorëve të KQZ-s, përmi edhe në mundësi, edhe kandidatëve që janë të pakënaqur të protestit muan ku brenda 30 ditve, kandidati i zgjedhur e mbrohet brenda 30 ditve po ashtu. As këto nuk e kanë respektu, kështu që në mbledhjen e KQZ-s, e cila uftu për një pik të rend të ditës, e cila ka qenë urgente në kohë, uftu jashtë regulorëve të KQZ-s, brenda për më pak se 12 orë, por ka qenë shumë pik e thjeshtë, sepse qeveria me qarkorën e fundit bugjetore ja ka shkurtu 3 milion KQZ-s për organizimin e zgjedhjeve në vitin e ardhshëm që janë të para pa me ligjë, kështu që kemi pas dhe akundarën që me atë shkurtes të 3 milionëve ose që i bjenë për afërsi 60%, që sa kanë kushtu zgjedhjet 2017 në zgjedhjet lokale, këta e kanë kontrabandu skajave të regulorës për skaj regulorës edhe një farë vendim interesant, vendim për zbatimin e vendimit. Kështu që tash krye shefi, do më thënë, pa i prit ala atë afatin ligjor për emrim, ka fillu punën me njëherë. Edhe ma shumë se kaq, e kanë ftuar zyrtarin ligjor, i cili ka qenë prej 14 shtatorit, i cili ka qenë në pushim mjekësor, edhe cili është në pushim mjekësor deri sot, ata e kanë ftuar të ajtën, ose deri dje, më falni, e kanë thirë vetëm të ajtën, vetëm me dhe një arsyetim pse munden me vazhdu me emërimin, të cilin mendim e ka dhenë para 2-3 muive për një rast të ngjashëm të zëvendës kryeshefit, e ka dhenë krejtë të kundërtën. A i ka thënë atëherë që duhet me prit të gjitha kohët e ankesave, bile edhe një ankes që ka qenë në gjukat komunale, e cila nuk ka qenë e natyres, deri edhe zëvendës kryeshefit nuk ka marë detyren deri në moment që gjukata komunale ka thënë që natyra e ankesës nuk është e natyres që duhet me prit. Dhe me thënë, edhe personi mundet me fillu punën. Faleminderit, tash jemi në qofse keni disa pyetje. Nëse keni pyetje në lidhje me gjitha këto procedura, me KQZ-n, ne jemi këtu për atë, jemi përgatit. Atëherë. Si gjithë duhet, nuk ka pyetje. Faleminderit shumë që keni marrë pjesë dhe që përcollët këtë konferencë për shtypë. Ditën e mirë. Faleminderit shumë.